15 gra e vajza shkodrane, një pjesë prej cilave kanë kaluar kancerin e gjirit, u bën pjesë e ekspozitës të quajtur unike, realizuar në Teatrin Migjeni, në Shkodër, në kuadër të Tetorit Roz, muajit kundër kancerit të gjirit, duke pranuar që të fotografohen për të bërë pjesë e kësaj ekspozite të guximshme. Ekspozita unike u realizua nga qendra grave Hapat e Lehtë në Shkodër, si një mesazh për ato gra dhe vajza që nuk kanë mundësi aksesi, edhe pse kontrollet e mamografisë janë falas. Shumë e rëndësishme muaji tetor, muaji i ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit. Duke pas parasysh që jo shumë gra dhe vajza arrin të aksesojnë edhe pse kemi një shëndetësi falas. Këto për shkaqe ekonomike, por edhe për shkaqe sociale. Këtë vit menduam të vinim ndryshe me një ekspozitë fotografie. Dhe ftesa i është drejtuar shumë grave dhe shumë vajzave. Jo të gjitha arritën që të pranonin ftesën për të pozuar në këtë format. Ashtu sikurse të tjerat edhe e pranuan, por nuk patëm më shumë kohë për të fotografuar gjitha. Qëllimi ishte për dhënë një mesazh që çdo grua është unike dhe pavarësisht sëmundjes, ajo nuk e humbet në asnjë moment unikitetin e saj. Fotografitë e grave dhe vajzave u mundësuan nga fotografja Iden Demali, e cila nuk nguroi në asnjë sekond t'i bashkohet këtij projekti. Patjetër është një mesazh shumë i rëndësishëm për shkak se këta gra këto kanë zemrën tyne mike dhe mikeshat që kanë vujt me kancerin e gjirit. Allon gjithashto dhe duat përshnes edhe një mike teme, Alfrida Lekaj, që ka kanë impulsi fillestar i inspirimit tem, për me bo diçka të tillë, i cili o bashku me Luledelen Flower dhe me ftesën e Denac, o bashku pra një dëshire për bashk, një ideje për bashk për me bo një ekspozit të tillë. Gratë dhe vajza që janë pjesë e kësaj ekspozite, bajnë edhe lule të mundësuar nga Ariola Duma, e cila, thotë se si qëllim, ka patur të ndërthur forcën e femrës me bukurinë e luleve. Unë kam dashtë me ndërthur forcën edhe të bukren, pra forcën e femnes edhe bukurinë që ka lule që prap është femna. Mesazhi është forca e femnes, pra që edhe rezatan. Një ekspozitë e tillë në Shkodër në kuadrin e Tetorit Roz realizohet për herë të parë si shenjë sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi për të gjitha gratë dhe vajzat në luftën ndaj kancerit të gjirit.